Jo, shqipe, jam Agonisi këtu, nuk është shta Spiriti këtu, po jam ka du me ju tregu se kom qenë një kanal të ri, edhe ka emrin Viper BS1. Ato kena me postu video me Brawl Stars, kena me bo shumë challenge atë mirë unë me Spiritin edhe kena mu knaq. Amo kena me bo video me anglisht, kështu që bëma një subscribe edhe like, edhe sa ma shumë kena me postu, çdo herë kena me postu. Kështu që shihemi te kanali tjetër. Mos harroni, e di që s'kom postu këtë kë akaunti që sa, amo jam kamerat e akaunti tjetër. Që është përshini edhe që kjo është ikoni që kom u kon, edhe për që ata kom qelë qëtë akaunt, se kom dash, edhe më pëlqej ma shumë me qelë edhe një akaunt tjetër, dy mi bo. Kështu që bëma një subscribe dhe shihemi te ai kanali. Po ashtu.